Fundjavardhja e vëmërosë në pushtet dhe pra lokomotive të tyre, i cili tash është kryeministër, ai u ardhë këtu në baza nacionaliste, pra. Mos e më paka shumë edhe elemente shoveniste, edhe pse atë e startoi atë platformë në segmentin anti-BDI-s, duke dashë bërë një distinksion në raport me Shqiparë, por duke hyrë ma thellë në fushatën parazgjedhore dhe pasgjedhore, duke se ajo mori ngjyrë komplet etnike dhe u efektu në aspekt etnik. Dhe tani parashumica e Shqiparë djenë të ofenduar nga retorika e ti, pra, lirisht mu them anti-shqiptare, dhe edhe pse tani ai dëshiron të distancohet, por vetë tash i ka mekanizmet e pushtetit, nuk ka nevojë më për fjalë, ka nevojë për veprime. Kështu që ato janë pozitë palakmushme dhe une publikisht edhe bisedoj edhe me ta dhe u apërcjelli dhe i ndjeke qardhje edhe për ato, por edhe për mua dhe për popullin tim.